Islami në përmjet haditheve 3. Tradhëtia Shenj e hipokrizis Si pas trasmetimit e buhurejrës, i dërguar i Allahut pas që qofën bitë e qof këthën, shenjat e hipokritit janë tri. Kur flet gënjen, kur i jepet një amanet e tradhëton, kur e jep fjallën nuk e mbanë. Si pas trasmetimit e buhurejres, i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të ka porositur. Amanetin që ta beson dikush, ktheja ati duke e ruetur si që duhet. Mos e trathoa të që të ka trathuar ty. Si pas trasmetimit e buhurejres, i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të ka thënë, Besimi e pengon vrasjen duke të rathëtuar atë që lijet në mirë besim. Besimtari, atë që i është besuar, nuk e vret duke e mashtruar. Si pas trasmetimit e buhurejrës, i dërguar i Allahut pa që a në bitë ka porositur, muslimani është vëlaj muslimanit, nuk e trathtonatë, nuk e gjenë, dhe nuk e lën në baltë në situatë të vështirë. Një hebre nga Hajberi kishte një sklav zëzak nga Etiopia me emrin Jesar. Ky sklav i ruan të e amirit kopejen me dhenë. Kur i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë e rëthoj hajberin, jesari e pase hajbera si të rokën armët nda i pyeti. Gjdo një të bëni? Ata i thanë, do të përleshemi me këtë njeri që pretendon se është pejkamber. Fjalla pejkamber bëri një efekt të parëfyëshëm në botën shpirtërore të jesarit. Deshi të bëjë musliman dhe ti beson të këti pejkamberi, nda i orientoj t'ufën në drejtim të të dërguarit Allahut pa që a qofën bita. Erdi të i dërguar i Allahut pa që a qofën bita dhe pyeti, o Muhammed, qëfar thua ti dhe në qëfar fëton? Pegamberi yn për që qofnë vitë i tha, Ftoj në islam në pranimin se nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe se unë jam i drguari i Allahut. Jesari sërisht pyeti, nëse unë e them dëshmin dhe i besoj Allahut, qëfar është shpërblimi im? Pegamberi yn për që qofnë vitë i tha, Nëse vdes në këtë besim dhe dëshmi, shpërblimi yt është xheneti. Jesari tha: O i dërguar i Allahut, më shpjegoj Islamin. Pas i pejgamberi pa që qoftë mbi të ja shpjegoi Islamin, Jesari u bë musliman. Pas i Jesari u bë musliman, pyeti: O i dërguar i Allahut, unë jam punëtori pronarit kësaj tufe me dhënë këto dhelm janë lëna manet, që të bëjt me to? Pe i kamberi yn, pa që qofën bitë e uvëzoj. Në dziri i ashtë fushimit, pastaj përzej duke u bërtitur dhe hidhu gurë të vegjel që të ecin tutje. Allahu i madhëruar me siguri, do të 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 mundur të përmbushesha manetin dhe ato do të këthejnë të pronari i tyre. Jesari me njëheru qua, mori një grusht me guralec dhe u gjuajt i dhenve duke i përzën. Dhend, thua se po i drejton të qobani, vazhduan rrug në tyre deri sa hynë të gjitha në portën e galas e u këthyën të këpronari i tyre. Kur Amiri pas e tufa kishte ardhur, pa barijun, e kuptoj se sklavi i ti jesari ishte bërë musliman. Jesari unist drejt në luft, hyri brenda në kala me një herë pas Aliut, i cili e kishte ngulur flamurin mbi murët e kalas. Akoma pa falur edhe një namaz, madje pa bër as edhe një sejdë të vetme, rashë e hid nga një gurë që e hodhën hebrejt. Jesari u sold pranë të dërguarit të Allahut, u shtri në shpinë dhe ju hodh një mbulesë për sipër. I dërguari i Allahut u kthye drejt tij, e, e vështroi dhe tha: tani pash dy hyri për në ti. Hyrit po i fshinin plurin nga fytyra jesarit duke thënë, Allahu i pluroft fytyrën ati që të pluro si ty, e vraft ata që të vrau ty. I dërguari i Allahut pa që e qofën bitë, nuk e ka të rathtuar asa manetin e njerëzve të cilët në momentet më të ndezurat e luftës, i kanë gjuetur shigjeta e gurë dhe e kanë ofenduar dhe as ka dhën leje që të tjerë të i traftojnë në manetet e tyre. Qobani, i cili duke qenë sklavi një hebreu pranoj islamin, e detyroj që të këthen të tufën të kizoti dhe më pas e pranoj atë në ratë të ti. Pej kamberi pa që e qofën bitë, në shoqërin ku kishtë lindur dhe qeritur, njihe për besu e shmërin, mbajtjen e fjales dhe besnikrin dhe jamanetit as kush nuk mund thosh të diçkat keqe për moralin, karakterin, personalitetin e ti, sepse vetë qëqërije e ti e kishtë mbiquetur e lemin, besniku, që para se të bëhe pe i kambe. Gja të të qabes, vendosja e gurit nga anë e ti në vendin e vetë, të gjithë i pati lën të knaqur. Kur ju dha dhe tyre e pejkamberit nga e Allahu të lartë madrishëm, shumica e mekazve duke me nduar se do t'i humrin pozitot e tyre, luksin dhe përfitimet materiale e frimore që kishin, ju bën armiq. E munduan në mënyrë të pa imaginueshme dhe më në fund menduan se zgjidhja e vetme do t'i ishte të avrisni. Dhe për të realizuar këtë mendim të tyre, pa umbur ko u vunë veprim. Pikër ishtë në atë ditë, Allahu i lartë më dhëruar, i kishtë dhënë dhe në pejkamberit pa që qofë bitë lejen për të mërguar i tërguar i Allahut, në një situatë të tillë duke lënë në shtratin e tij Eliun, u nis për rrugë bashkë me Ebu Bekrin. Pika më interesante e kësaj ndodhije është kjo. Njerëzit që kishin ardhur bashkë për ta vrarë atë, më shumë se sa njëri tjetrit i besonin atij. Nisur nga ky besim tek ai, atij ja linin sendet më vlerë, arin dhe gurë të qmuë. Pejgamberi, pa që a qofë bitë, njerëzve të cilët nuk e njihnin të drejtën për tjetuar, që nuk i jepnin në rast dhe mundësi të vazhdojnë të jetën atë dhe unë e ti, u arruaj të sendet, ma djelar në këm të ti e liun, që të akthen të amanetet pronarve të tyre dhe në momentet më të vështira, nuk e qoj në përmënd të, të rëftin. I dërguar i Allahut, duke e njësuar besnikrin dhe jamaneteve dhe qëndrimin larkë traftive me besimin, ka bërë të ditur se a i që trafton, gjatë aktit të traftis nuk mund të jetë besimtar. Pe i kamberi yni cili vënë duke se, shenjat e hipokritit janë tri, kur flet gënjen, kur i jepet një amanet e trafton, kur e jep fjallën nuk e mban, është reguar aqë rigoroz në këtë drejtim, sa edhe për vetësimin e një gjelpërë mbi i robën nga puna në shërbim të shtetit, e ka cilësuar si një lojtë rathpije. Sahabët që i kapi frika duke parë këtë qëndrim të të tërguarit të Allahut lidhur me tradhtin, deshën të tërhiqeshin nga detyra të shtetërore. Pejgamberi paqja qof mbi të, ka vënë dukje se besimtari, edhe nëse i bëhet tradhti, nuk duhet të përgjigjet me tradhti por në gjdo rast duhet arruaj besu e shmërin dhe në ka kshiluar. Amanetin që ta beson dikush, ktheja ati duke e ruajtur si gjduhet, mos e të rathto atë që t'ka të rathtuar të. Pe i kamberi ynin dhe ruar ka njoftuar se Allahu kurse si nuk e do atë që të rathton, dhe se ata që përvecojnë pronën shtetërore që nuk e respektojnë të drejtën publike, që hanë të drejten e të varfërve, të të pastrehve dhe të të mjerve dhe që i trathtoj në manetet, në ditën e gjukimit do të dalin para Allahut me të mirat që kanë qenë e drejt e të tjerve. Nga anë tjetër, i dërguar i Allahut ka thënë se, në ditën e gjukimit, por gjdo person që ka trathtuar do të ngullet një flamur dhe do të thuhet se, kjo është trathtia e filanit. Prandaj ka kërkuar mbrojtje Allahut nga tradhtia. Abdullah ibn Omeri është një nga personalitetet e shquara që ka lënë gjurm në histori me lidhje në fuqishme ndaj pejkamberit e respektuar. I rritur me dukatën e ti e indriquar duke marë si udhërfyes moralin e ti. Edhe a i e pati bërë parim në jetë që ti ishte i besuëshëm dhe kur mos të rathtonte. Si pas ti, Besnikria është aq virtyt lart, i lartë, sa ai që është vënë në provën e amanetit dhe i ka shtyr tutje me të pasmen e dorës interesat e kësaj bote, duhet shpërblyer patjetër. Abdullah ibn Omeri, i cili kishte këtë ide, një ditë doli bashkë me shokët e tij jashtë Medinës për të shëtitur. Në një vend të përshtatshëm u ulën dhe shtruan sofrën. Ndërkohë një bari i cili kaloi me tufën e tij aty pranë i përshëndeti me selam ata që po hanin. Abdullahu eftuoj qobani në sofër që t'hanin hanin bashkë. Qobani tha se agjeronte. Abdullahu me në në kuptim e pyeti. Po agjeron në një ditë ka që të nëzeht, duke e ku këtë tuf në këto malë? Bariu ju përgjegjë se shfrydzon të kohën. Nga kjo përgjigje, Abdullahu të i lindi dëshira për të provuar sa i sinqert ishte bariu. A na e shet një dele nga kjo tufë? Ti japim parat, ti japim edhe prej mishit sa.